Mirë, në thuaj diçka, ka ndonjë gjë që e përdorin ata, ndonjë nga gatimet ndoshta tradicionale që e përdorim edhe ne në Shqipëri tashmë, ndonjë që e kemi Është trashëguar, interesante. apo nga mënyra të folurit, fjalë, apo gjëra që të kanë tërhequr vëmendjen, që, okay, këto e kemi dhe ne, bëjmë dhe ne. Atëre, Esmeralda, është interesant fakti që pothuajse në çdo qytet arbëresh ndryshojnë fjalët. Domethënë, dhe qytetat që janë afër njëra me tjetrën, diku te 5 apo 10 kilometra, fjalori i tyre ndryshon. Imagjino për shembull, është interesant fakti që jo i thon të gjithë jo, por kur bëhet fjala për po, secili ka mënyrën e vet për të thënë po. Dikush thot e, dikush thot are, dikush thot a, dikush thot ne. Një gjë tjetër interesante është fakti që për shembull kur isha në Piana degli Albanesi në vjetorin e shkuar dhe duke folur për gatimet, që një anekdotë shumë interesante, duke folur dhe duke treguar për kulaçin e për përsheshin që ne bëjmë, ata u habitën sepse thanë kemi dhe ne një përshesh, ata i quajmë purshesh dhe mund të themi se mënyra e gatimit është pothuajse e njëjta. Pra, janë shumë gjëra, shumë paralelizme që mund të bëhen dhe është gjithmonë shumë interesante, sidomos përse i përket gjuhës, që është ura lidhëse midis Arbërisë dhe Shqipërisë. Është komunitet i madh? Piana degli Albanesi është komuniteti më i madh në Sicili, janë diku te 6000 banorë, ka dhe komunitete tjera që janë pak a shumë të njëjtat madhësi, mund të jetë për shembull Speçan Albanese në Kalabria apo San Marzano di San Giuseppe në Puglia, por mund të themi se sot në Piana degli Albanesi gjuha është ruajtur vërtet shumë shumë mirë, edhe fëmijët e vegjël pra e flasin. Ndërkohë në zona tjera si San Marzani për shembull, kjo gjë po gjua sidomos po humbet, po vdes. Është një fatkeqësi, mund të themi nga një anë, prandaj dëshira jonë pra që të japim atë kontributin tonë të vogël që është sot shqiptar dhe arbëreshët të kenë mundësi që të takohen. Unë kam thënë shpeshherë se është si janë pra si ata dy vëllezër që kanë mundësi sot të takohen pas shumë shekuj. Imagjino që në mars të 1991-shit, kur shqiptarët mbritën në Brindisi dhe kur nuk kishte pra përkthyes shqiptar në Itali, qenë arbëreshët e parë që jo vetëm u prezantuan në qytetin e Brindisit, pra në qytetin e Brindisit për të ndihmuar dhe për të prur në qytetat e tyre shqiptarët, por ishin ata përkthyesit e parë që ndihmuan pra institucionet italiane. Kjo do të thotë shumë. E kuptoj. Janë fanatik për të ruajtur këtë gjuhën e tyre, apo kanë dëshirë të mësojnë edhe Shqipen tashmë? Shiko, arbëreshët kanë identitetin e tyre. Shpeshherë ne me të dashamirësinë tonë të madhe rrezikojmë si mund themi, të ndikojmë shumë në identitetin e tyre. Por mos harrojnë sepse janë një popull hibrid. Ndërkohë që ne kemi jetuar 500 vjet nën Turqit, ata kanë jetuar 500 vjet në kontakt me komunitetet italiane përreth. Por nuk harojnë pra prejardhjen e tyre, nuk harojnë gjuhën, nuk harojnë traditat, nuk harojnë besimin, nuk harojnë këngët. Pra, kur i këndonin Mores dhe vendit atë që ata u detyruan pra të linin gjatë pushtimit turk. Pra, Moje bukura more. është një mëkat nëse ne sot në 2023 nuk arrim do të mbrojmë sa më shumë pra gjuhën arbëreshe dhe identitetin e tyre. E kuptaj.